Mëngjesin e së dielës, 5 gradë dhe 14 fëmijë mbërritën në aeroportin e Rinasit nga kampet në Siri. Personat e rria dhe suar po qëndrojnë fillimisht në ambientet të shtëpisë së pushimit të ushtarakëve në Plepa, plazh, ku do t'i nënshtrohen kontrolleve nga ana mjekësore dhe do të karantinohen për disa ditë për të kthyer më pas në familjet e tyre. Muajt e verës, kjo qendër frekuentohet nga ushtarak dhe ish ushtarak, të cilët kalojnë pushimet verore së bashku me familjarët në këtë hapësirë. Tashmë, kjo shtëpi pushimi i ka mbyllur dyert për pushuesit, megjithëse shumë prej tyre ishin pajisur me dokumentin përkatës që i mundsonte të qëndronin për 10 ditë. Me një urdhër të Ministrit të Mbrojtjes, po kryen procedurat për ata që kanë kryer pagesën, që t'i kthehet shuma e parapaguar çdo familje që kishte planifikuar t'i kalonte pushimet në këtë mjedis. Shtëpia e pushimit të ushtarakëve deri në fund të sezonit do të qëndrojë e mbyllur për pushuesit.